E, po e kam dy mishe, ke të më kthesh kusur. Ah, na, më Na, na jemi lek, shira, për një, më zë rrëjnë dhe shi. Na, më Kam 1000 me zor kush. Çfarë t'japëm? T'jap shpirtin. Në. S'ka, era, kur s'ka, s'ka, s'mrejti, qa me të dhënë, 1000 lek më kthe kusur. Mundësisht 500 ti, 500 unë. O bro. 5 4 5 1 6 6 5 6 1, ë? 6, 5, 6, 1, 5, 4. E që atë tjetër? Edhe 5 1. E vu dhe në 5, 1 më duket. Ku o bileta? O zemra, 5 4 5 1 6 5 Ku dhe 5, 1? 6 5 6 1. Qyre. U ece, u që doli kjo më qull, o qull. Çoe, çoe, ktheje lart. Kush o 5, 5, 1 orë. Beto. Me rëp shpije. Talli e kari. E se të qiva ro 5 njësh. E të pjell motre. Edhe 5 6 e kam. 5, 1, 5, 1. Mos hyje dysh se të qiva ro. Bravo! Pjeri lek! Pjeri lek! Pjeri lek 5 njësh talli e kari. Sa është koeficienti? 7 metra po vaj kaq. 17. Hajde këtu. Erdhi qeni tjetër. Ky ka dalë nga kafazi, talli e kari. Sa e ka? E ke fitu. Sa? Një sekond, një sekond. Sa? Ja ku e ke, fituse 85. 85, edhe 20 që ngele nga e para 105.000 lek. Angjon, Po, 105.000 lek plus jam. mos e rri karin. Vdekshi rob do m'japësh lek. A do ikësh ti marrësh? A do. E, t'ja jap ti për kokë të robe. Shka? E, a ka ndeshje sot ti vem s'ke din ata 100.000 lekshin? Angjon, Po, a ka skedina ti vem skedina ata 100.000 lekshin? qa do me vu? Dve këte për shembull këtë kari që vdes nesër. Po qa do vëlla? Po të kishin xhaxhi çuni. Jej, nuk du me ik 105.000 lek tamam jam. Jo, jo. Ik. Do viti marr pastaj. 5 dhe punë, me 100.000 lekë. Vene 6 një shlomo. Prita ve dhe i peshet kem 100.000 lek fiks. Vere këtë. 6. Jo, 4 6, 4 6, 5.000 lek. Edhe kam për të marrë 100.000 lek fiks, 4 6. E fundit kjo. Rrini, ju rrini kara, ikni shkollë, leku të garat me qenë. Ha, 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 talli e kari. Fal zot. Ose re, o të shifsha motrën në gojë, ose re. 1400 veta t'i shifshin rop mbyll. E, a jam për Big Brother tash që kam kap 4 gara me qenë? Mos e rri karin direkt. Gjene pa rrujt. Të ke Big Brother. Ja, do hy dhe ky kari, e shef të. Kush na merren Big Po Brother? do marrësh rrot kari, ai bythqir. Ne kam se ai e bythqir. Po që bythqir po të marrin. Ky qihet mbyll me rop shtëpi, Do shkosh ti? gjithë bythqir aty në. Po dhe ti do shkosh. e? Jo, për atë Vallahi. për atë të kam thirrë sot me bën një video. Talli e kari. A filloi gara? E njeh këtë. Po, më. Qa punë? Qa po, si e mirë? Mirë. Mirë. Ej, a filloi gara? Jo, do 2 minuta, pa hajde kjo, hajde hajde një, po qetu. Po do vi do takoj çik atë brëzerin tjetër që ka ardhur se është mrapa pastaj do vi. Po jo aty e vari kari, unë po të vi aty dal piramid, dal 2000 euro minuse, po i vlera. Ta i ka. Kush Po është? për i quni më po. Kush çun? Ai ba, si e ka ai? Gary, si e ka ai? Taksistërsen. O, do lekë taksisti. Do t'i thuaj ishte i shive rob, do. Mirë që do të vijë. Mirë që do të vi, po do dhe lek taksi e Po vaj, normale shok, qa thu? Sa lek ka taksi? O kari, sa lek? 30. 30. Qa thot ky, da shka me pagu dhe taksin. Në. Vili? Jes 4 6 ta qiva ro. Prit, prit se ke 12 aty. Prima se ka unë. Hym kurseu i 1000 lek. Edhe 10 sekonda. Ma e rob shtëpie, po doli dhe kjo 4 6 150.000 lek marr. 100.000 lek i kam bërë tash me dy gara. 100.000 lek i kam bërë me dy gara. Hec 4 6. Kjo do më ndjekë vari karin se po kapa dhe këtë unë. I shkërdheva rob. Vdekshin rob 4 6. Vdekshin rob 4 6. Talli e kari. 4, 5. O, do heci gjashta, do i qi motrën motorrave tash. Ec gjashta se katra ka ik. Ore, ecën gjashta, di. U futi qiu rëf. Ka ik 5 pjedh motra shumë. Ja. Ve, si e gjeta katrën të parë. I ke 100.000 lek mush me kur dush. Okej, kam 100.000 lek mush, me ik qa. Qa. Kapa pidhën e motrës tate, ose rë. Hajde këtu. A shumë i gjatë, ky jam. Unë, unë po, a more vesh, gjatë është këtu. A more vesh kush ka hyrë në Big Brother? Jo, vallai. Si jo? Këtë se ka marrë vesh. Ka hyrë kjo Jor, Jorsini, Jor, si qa ishte njëra. Shiste kështu shtëpia. O, Thash, unë çfarë do kjo? Shet kështu, tha real estate. Qa thua? Me rob shtëpia, vdekshin rob. Ka hyrë ky ky tjetri në Pogradecin, ajo është ky që thot, po vulën o, ku do të vendosin pasaportën, e byth o, se çka kari thot. Po këto hynë atje. Po pse s'ke hyrë ti? Po që do bëj atje unë atë? Do të fillu Ka njerëz aty jashtë. Më qirin e byll që të hymë dhe një Qa, qa, qa do të bësh? Do të do të me fillu më qirin byll që të hymë Që si bën se kur s'qihet ish. A si ba. Betohesh se ishin në herë. Kusho. Kush kush? O, Aron! Po Aroni pse s'u me rë pill motrës ju shkë. Kan hy, ka hy kjo Hilda. Ah, dhe kjo ka hyrë. Ka hy kjo refreno, që është kjo refreni? Është njëra, ri ref, jo, s- refer, çka ka ajo ref, Refreno, freno. refren. Jo, është njëra që del kështu i merr Ja intervistë. se i komentojnë këto këtu, Ka komentojnë. hy Kiçe, po hyri Kiçe, po si shiva motrën.